ka ardhë koha, domethënë. Kush e mendon që mund ta ndalë ka gabim. Kjo rrugë shkon përpara dhe nuk bazohet te emrat, bazohet te parimet dhe ëndra. Kaq. E qartë, më fole pak për diasporën, kam parë takimet në fakt, mendon që diaspora do të kërkojë një zë ndryshe? Sepse e përmenda që në 2013 Partia Socialiste e tunte si kartën e saj më të rëndësishme, votën e emigrantëve, bashkëtetarëve që jetojnë jashtë vendit. Dhe kanë gënjur. Urdhra? Dhe kanë gënjur. Dhe nuk është bërë asgjë akoma. Dhe ne presim këtë mbledhje të reformës për të kuptuar nëse këtë 2025 do të munden qytetarët që jetojnë jashtë vendit të ushtrojnë të drejtën e tyre, dhe pse gjykata kushtetuese në fakt e njeh këtë të drejtë legjitime. Mendoni që do të gjeni përkrahje te diaspora nëse do të realizohet ky proces? Unë mendoj që e para, referuar kushtetutës tonë, dhe unë këtu jam në fushën time, kjo nuk është një çështje që ne ja japim atyre. Është një drejtë e tyre kushtetuese. Ne ua kemi marrë, peng, aktualisht. Fiks, kushtetuta jonë thotë qartë, çdo shtetas shqiptar ka të drejtën të zgjedh dhe të zgjidhet. Për sa kohë mban pasaportën e Republikës së Shqipërisë, ke detyrimin ta bësh të votoj dhe të krijosh gjithë infrastrukturën për të votuar. Tani, siç e tha dhe ju e nderuar zonj, kemi një vendim të gjykatës kushtetuese. Ky vendim i gjykatës kushtetuese thotë që atyre u shmohuar kjo e drejtë në mënyrë antikushtetuese. Tani më gjeni ju një republikë në botë, një që parlamenti i asaj republike apo shteti në vetvete nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese. Nëse një shtet nuk zbeton vetë vendimin e gjykatës kushtetuese, më thoni ju dot mua me ç'të drejtë morale mund i kërkojë një qytetar i zakonshëm të zbatojë një vendim të gjykatës së zakonshme, të zbatojë një vendim të policisë, të zbatojë një vendim të shtetit. Ka vendim tjetër që rinë në raft, e di nga gjykata kushtetuese. Më thoni ju me ç'moral mund i kërkosh qytetarit të zakonshëm të zbatojë më një vendim gjykate kur vetë shteti nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese. E dini ju që zgjedhje arshme nëse nuk plotësohen dy vendimet e gjykatës kushtetuese që bën një për hapjen e listave dhe dy për votën e emigrantëve, mund të deklarojnë antikushtetuese sepse janë bërë mbajtur mbi dy vendime të cilat kanë kërkuar që të bëjnë plotësime kushtetuese. E dini ju që nëse zgjedhjet shpallen antikushtetuese pa plotësuar këto dy vendime? E dini ju që zgjedhjet në këtë vend kushtojnë rreth 40 milion dollar? Kush e mban përgjegjësinë nesër që të shkojnë 40 milion dollar dëm? Kush e mban? Mirë se Kosova shkon çdo 6 muaj në një mesatare. Jo, ne mund të shkojmë dhe çdo muaj. Por çështja është kur ti shkon se duhet se vullneti qytetarësh